Qeveria i hap rrugë ndërtimit e aeroportit të Vlorës, një konsorcium turk pritet investojë rreth 100 milion euro së shpejti dritë jeshile edhe për Kuksin. Opozita denoncon taksën e re të plerave që sipas saj ka vendosur qeveria, OSHE do të blejë me detyrim për 15 vjet energjinë e prodhuar nga inceneratorët. Dhoma amerikane e tregtisë kërkon tatimeve të zgjidhë një herë mirë rimbursimin e TVSH-s, biznesi denoncon vonesat e gjata e mungesën e transparencës. Dhjetra student protestojnë para kryeministrisë për tarifat e studimit dhe kërkojnë pagesa më të ulta, reagon Ministria e Arsimit, çmimet i vendos universiteti. Hidhet në Zvicër shorti ligës së kombeve, Shqipëria në grupin e parë me Izraelin dhe Skocin, Kosova do të përballet me Azerbajxhanin dhe Maltën. Mirëmbrëma zonja dhe zotërin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. Qeveria kalon me procedurë të përshpejtuar projektligjin që i hap rrugë ndërtimit e aeroportit të Vlorës. Ministri Gjiknuri bëri të ditur se investimi rreth 100 milion euro do të realizohet plotësisht me fondet e një konsorciumi të njohur turk. Puna pritet nis brenda vitit, ndërkohë që qeveria synon të vërë shumë shpejt në funksionim edhe aeroportin e Kuksit. Vlora do të ketë aeroportin e saj dhe Shqipëria të tretin. Qeveria miratoi me procedurë të përshpejtuar projektligjin për nisjen e negociatave për ndërtimin e kësaj vepre të rëndësishme. Bisedimet do zhvillohen me një konsorcium turk, që aktualisht po ndërton aeroportin e Stambollit, më të madhin në botë, ndërkohë që studimi i fizibilitetit i është besuar një kompani amerikane. Kjo ofertë parashikon një investim afër 100 milion euro, do të jetë një projekt tërësisht me financim privat. Në vendimin e qeverisë parashikohet që është ngritur një grup negociator, të cilët në një periudhë gati 90 ditore do të negociojnë detajet e kësaj oferte dhe më vonë do të pasohet me nënshkrimin e kontratës dhe me fillimin e punimeve të aeroportit Vlorës, i cili do të jetë një aeroport ndërkombëtar. Ministri Gjiknuri dha edhe detaje se kur do të nisë ndërtimi i aeroportit, që sipas tij do të ndikojë në zhvillimin e sektorit të turizmit. Ky aeroport do të fillojë të ndërtohet brenda këtij viti, në një kohë rekord, dhe është një vepër që do të ndryshojë faqen jo vetëm të jugut të Shqipërisë, por Shqipëria dhe shqiptarët do të kenë mundësi alternative fluturimi. Shqiptarët do të kenë mundësi të kenë nga aeroportet më të mira në Evropën juglindore dhe turizmi shqiptar do të marrë një hovë të jashtëzakonshme. Por ky nuk do të jetë i vetmi aeroport i ri, tha ministri Gjiknuri. Qeveria shqiptare është duke punuar intensivisht edhe për krijimin e akseseve të tjera dhe vënien funksionim si të aeroportit Kuksit, që ne shpresojmë që shumë shpejt të kemi një zgjidhje optimale dhe për të, por njëkohësisht po përfundojmë dhe studimin e fizibilitetit për aeroportin e Sarandës, që do të jetë dhe ky një nyje tjetër e rëndësishme turistike. Për kryeministrin Edi Rama, ndërtimi i aeroportit të Vlorës është një zhvillim strategjik. Në një postim në Facebook, ai shkruan se po hidhet një hap i madh me zhvillimin konkret të idesë së aeroportit të ri ndërkombëtar të Vlorës. Pak orë pas deklaratës ministri Damian Gjiknuri ka reaguar nën kryetarja e Komisionit të Ekonomisë Jorida Tabaku. Ajo shkrua në Facebook se qeveria ka negociuar kontratën për aeroportin e Vlorës në të njëjtën mënyrë siç u negociua kontrata me koncesionarin e Rinasit, i cili sot është një barrë e madhe për qytetarët që fluturojnë me kosto të lartë. Për deputetën e PD-s, qeveria nuk ka pritur të përfundojë studimi i fizibilitetit për këtë aeroport, të cilin e njoftoi kohë më parë, por ka nxitur ta zyrtarizojë atë duke miratuar me urgjencë. Tabaku ka kritikuar edhe mënyrën se si qeveria ka vendosur të realizojë projektin duke subvencionuar kompaninë në rast se nuk arrin numrin e nevojshëm të fluturimeve. Kjo skemë, sipas Tabakut, nuk i garanton shqiptarëve çmime më të lira në treg. Operatori i shpërndarjes energjisë, sipas opozitës, do të blejë me detyrim prodhimin që del nga djegja e plerave. Kjo për demokratët është një taksë e re për shqiptarët, e vendosur nga Edi Rama për interesa klienteliste të atyre që kanë inceneratorët. Opozita ka akuzuar qeverinë se u ka vendosur shqiptarëve një taksë të re, taksën e plehrave. Kreu i Departamentit Mjedisit në PD Janar Maltezi ka deklaruar se në 23 nëntorin e vitit kaluar, Komisioni i Ndihmës Shtetërore ka vendosur që të gjitha bizneset që do të prodhojnë energji nga mbetjet do të marrin ndihmë shtetërore për 15 vjet. Ja dhe pika 10 e këtij dokumenti, në të cilin thuhet qartë se skema financohet nga një taks e ashtu quajtur detyrimi i shërbimit publik
ndaj OSHE-s, të cilit i është ngarkuar detyrimi për blerjen e energjisë nga prodhuesit e energjisë. Sipas Partisë Demokratike, qeveria detyron OSHE-n të blejë energjinë e prodhuar nga incineratorët që i përkasin Edi Ramës e Arben Ahmetajt. Kjo do të thotë se jo vetëm që Rama dhe Ahmetaj po marrin 178 milion euro nga taksat tona për 3 incineratorët që do djegin plera dhe do të lëshojnë helme në ajër, por ata kanë vendosur dhe taksën e plerave që të shesin energjinë e prodhuar nga incineratorët dhe të vazhdojnë të pasurohen për vete dhe më tej. Po do thekson se qeveria nuk po jep ndihmë shtetërore për të përmbyturit apo naftëtarët, por nuk haron të ndihmoj incineratorët që i përkasin kryeministrit e ministrit financave. Dhoma Amerikane e Tregtisë kërkon tatimeve të japin zgjidhje e rimbursimit të tatimit të vlerës së shtuar. Biznesi ankohet se përballen me vonesa të gjata dhe mungesë transparence. Biznesi Vizion ta ketë në krye të listës së shqetësimeve vonesën në rimbursimin e tatimit mbi vlerën e shtuar, ndonse janë bërë një sër ndryshimesh ligjore me qëllim rimbursimin për 30 ditë. Ky afat jo vetëm që nuk respektohet, por për biznesin nuk ka as transparencë në radhën që ndiqet. Të shqetësim ja prezantoi Dhoma Amerikane e Tregtisë, drejtores së tatimeve. Kemi ankesa për mos kryerjen e kontrollit për efekt të rimbursimit të TVSH-s brenda afatit 30 ditor që parashikon ligji. Pastaj kemi vonesa në kryerjen e procedurave, formaliteteve për miratimin formal të shumës së TVSH-s në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve. Çështja e dytë që anëtarët kanë ngritur ka lidhje me transparencën në procedurën e rimbursimit të TVSH-s. Dhe kjo lidhet me faktin që rimbursimi i TVSH-s do duhet të bëhet sipas kërkesës, sipas afateve kohore kur është bërë kërkesa për rimbursim. Bizneset e dhomës amerikane vijojnë më tej me ankesat lidhur me informalitetin në treg, i cili mbetet një problem serioz pasi krijon një konkurrencë të pandershme. Disa anëtarë të dhomës kanë evidentuar që konkurrentë të tyre vazhdojnë të sillen informal në treg, pra nuk lëshojnë faturat tatimore, nuk deklarojnë të ardhurat në tatime, meqense operojnë me klientë që janë individ, që nuk kanë interes të marrin faturën tatimore, dhe kjo gjë i shqetëson pasi prish konkurrencën e ndershme në treg. To ankesat të sipërmarrësve vinë në një kohë që qeveria ka mbyllur fazën e tretë të aksionit anti-informalitet, për të cilin drejtoria e tatimeve Vasilika Vjero dha këto rezultate. Janë mbledhur 3.2 miliard detyrime të prapambetura vetëm fal angazhimit të strukturave tona gjatë këtij aksioni, ndërsa strukturat e zbatimit apo të hetimit tatimor kanë kryer më shumë se 28.000 kontrolle në territor dhe për një periudhë të shkurtër që në javët e para ne kemi konstatuar më shumë se 1.500 punonjës të padeklaruar apo biznese të paregjistruara. Por në kohën kur drejtuesit e tatimeve do të jepnin përgjigje shqetësimeve të biznesit për TVSH-n dhe konkurrencën e pandershme, drejtuesit e takimit vendosin që të nxjerrin mediat për të vijuar diskutimin me dyert të mbyllura. Procesi i Berlinit është vendimtar në krijimin e një zone të përbashkët ekonomike në Ballkan. Ministri Ahmetaj tha se asnjë shtet nuk mund të zhvillohet duke qëndruar i vetëm, ndërsa presidenti Meta kërkoi që vendet e rajonit të forcojnë lidhjet përmes projekteve strategjike. Zhvillimi ekonomik i rajonit të Ballkanit Perëndimor kalon jo vetëm përmes reformave institucionale dhe forcimit të kapaciteteve financiare, por edhe me mbështetjen e Bashkimit Evropian. Ministri i Financave Ahmetaj tha se procesi i Berlinit mbetet në thelb të zhvillimit të rajonit. Nëse gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor do të investonin nga burimet buxhetore, ato pra burimet buxhetore që kanë gjithë atë rrjet konektiviteti për të përmirësuar konektivitetin, ato parametra teknik që nuk besoj se do duhet të hyjmë këtu, do t'i duheshin 80 vite nga dita e sotme. Ose do duhet ta çonte borxhin publik në 180%, që është e pamundur. Për guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, institucionet duhet të promovojnë konkurrencën e ndershme, si dhe të nxisin ndershmërinë. Ne kemi probleme me mjedisin e biznesit, përfshirë korrupsionin dhe informalitetin. Këto probleme janë ndër më kryesore në listën e pengesave për rritjen ekonomike, si në Shqipëri ashtu dhe në rajon. Së dyti, stabiliteti ynë ekonomik dhe financiar duhet forcohet më tej me qëllim rritjen e qëndrueshme ndaj goditjeve dhe uljen e kostove të financimit. Ekonomia dhe zhvillimi i saj mbetet faktor i rëndësishëm edhe në procesin e integrimit evropian. Presidenti i Republikës Ilir Meta apelon bashkëpunimeve vendeve të rajonit
me qëllim rritjen ekonomike. Krijimi të i tregut përbashkët rajonal në sektorin energjetik, duke ndihmuar në konsolidimin e këtij sektori, e burimeve të tij dhe duke garantuar dhe përforcuar sigurinë energjetike të rajonit. Hartimi sa part të një pakete të përbashkët projekte strategjike për gjithë rajonin, orientimit të eksporteve tona drejt sektorëve që maksimizojnë vlerën e shtuar, si dhe drejt tregjeve më të qëndrueshme dhe më të afërta si Gjermania apo Europa e Veriut. Në forumin për zhvillimit ekonomike rajonale, presidenti Meta tha se pavarësisht reformave të ndërmarra në më shumë se 2 dekada, produktiviteti në ekonomitë e vendeve të rajonit vazhdon të mbetet relativisht i ulët. Qeveria e Belgjikës mbështet procesin e integrimit europian të Shqipërisë. Kryeministri belg Charles Michel, gjatë takimit me kreun e qeverisë shqiptare Edi Rama në Davos të Zvicrës, ofroi mbështetjen e vendit të tij për aspiratën europiane të Shqipërisë. Shefi i ekzekutivit shqiptar nënvizoi vullnetin e qeverisë për të hapur negociatat për anëtarësinë të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ku prioritet është zbatimi i reformës në drejtësi. Rama njoh kryeministrin belg me hapat e ndërmarra në përmbushje të prioriteteve kyçe, në veçanti me curinë e reformës në drejtësi dhe vettingut. Ndërkohë, kryeministri zhvilloi një takim edhe me mbretin e Jordanisë, Abdullah II, me të cilin foli për sfidat e përbashkëta kundër ekstremizmit të dhunshëm. Mbreti i falenderoi Ramën për përpjekjet e bëra në këtë luftë dhe ofroi mbështetjen e tij për qendrën rajonale kundër ekstremizmit në Tiranë. Lideri i opozitës kërkoi mbështetjen e shkodranëve për protestën e 27 janarit në Tiranë. Ai tha se të majtë të djathtë duhet të jenë në shesh kundër qeverisë, që sipas tij është nështruar interesave të oligarkëve, duke thelluar varfërinë për mira shqiptar. 3 ditë para protestës, lideri i opozitës Basha ka shkuar në Shkodër, një prej zonave ku demokratët kanë mbështetjen më të fortë, për t'u bërë apel qytetarëve të bashkohen të vimit të 27 janarit. Sipas Bashës, arsyeja kryesore për të protestuar kundër kësaj qeverie është gjendja ekonomike e cila është përkeqësuar gjatë viteve të fundit. Ky frikacak që e mbyllën 1200 naftëtar në bunker, çfarë do t'i bëjnë 12.000 shkodran, 120.000 shqiptar të bashkuan në sheshin e protestës me 27 janar? Do t'i thonë se koha jote ka marrë fund. Basha ka shfrytzuar edhe të dhënat e raportit Forumit Ekonomik Botror të Davosit, sipas të cilit varfëria e pavarësia janë rritur gjatë 5 viteve të fundit si rezultat i korrupsionit. Këto shifra dhe këto konstatime tregojnë pra hendekun rritje midis shumicës dërmuese të njerëzve dhe një pakice oligarkësh klient të Ramës që vetëm flasin dhe vjedhin dhe shpërdorojnë parat e shqiptarëve. Protestës, sipas liderit demokrat, duhet t'i bashkohen të gjithë shqiptarët pavarësisht bindjeve politike. Protestës së 27 janarit do t'i bashkohet edhe një prej kritikëve më të ashpër të Bashës, Besnik Mustafaj. Gjatë asamblesë së republikanëve, Mustafaj ka deklaruar se pavarësisht vërejtjeve që ka për Bashën, do t'jetë në shesh mes ditën e së shtunës. Unë do t'jem në protest, shpresoj se ju do t'jeni të shumë fishuar në protest dhe qëllofshim, si thonë. Ndërkaq, kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu theksoi se përveç protestës, opozita ka nevojë për një alternativë të besueshme. Për këtë duhet patjetër bashkimi i të gjithë kontributeve në Partinë Demokratike e në të gjithë koalicionin e djathtë. Partia Demokratike tha sot se një tjetër kriminal i rrezikshëm është jashtë zhdyrëve të burgut, sipas opozitës fjala është për Durim Keqin, i cili shpëtoi drejtësisë fal lidhjeve të ngushta me kryeministrin Rama dhe ministrin Blendi Klosi. Durim Keqi, një nga peshqit e krimit, miki i Edi Ramës dhe Blendi Klosit, është liruar nga burgu. Me shumë gjas, ai nuk do të ekstradohet në Itali, ku është dënuar për trafik droge dhe prostitucioni. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e paralajmëroi që në tetor se Durim Keqi do t'i shpëtonte drejtësisë sepse kishte mik kryeministrin Edi Rama, të cilit i ka shërbyer në çdo palë zgjedhje. Reforma në drejtësi u përdor për të çliruar nga drejtësia kriminalët si Keqi dhe të tjerë të fuqishëm që kërkohen për ekstradim në Itali. Kancelaria Merkel kërkon që Europa të marrë në duar fatin e saj duke mos u mbështetur tek SBA-t në rrugët e Zvicrës, protesta masive kundër Donald Trump.
Prezantohet në Tiranë botimi i dytë i Primo Levit, i mbijetuar nga kampi famkeqe Auschwitzit, libri Armë pushimi, një rikthim në kohën e torturave. Studentët e disa fakulteteve protestuan sot para kryeministrisë duke kërkuar uljen e tarifave të studimit në shkollat e larta. Ata thënë se pagesat për mësimin dhe për mbrojtjen e anglishtes janë të papërballueshme, por Ministria e Arsimit sqaroi se tarifat janë vendosur nga universitetet dhe ato nuk kanë ndryshuar. Dhjetra studentë e universiteteve publike nuk shkuan sot në mësim. Ata braktisën klasat për të mbledhur para Universitetit Politeknik, ku kërkuan uljen e tarifave për nivelet e studimit bachelor e master. Studentët e Politeknikut bashkë me ata të shkencave të natyrës dhe të gjuhëve të huaja marshuan me pankarta në duar drejt kryeministrisë, ku bënin thirrje kundër sistemit arsimor. Studentët kërkojnë nga Ministria e Arsimit të përgjysmojë tarifat, të cilat i konsiderojnë të papërballueshme. Ata thonë se edhe në Kosovë, pagesa që një student duhet të bëjë për universitetin është shumë më e ulët. Tarifat e shkollës janë, domethënë, kanë çmime ekstreme. Tek shkencat sociale, domethënë, tarifa është 400.000 lekë, ku duke krahastuar me Kosovën, që është një shtet vërtet shtet i ri është, dhe paguajnë 25 euro në sezon. Rektorat, dekanat, administrat, sekretarit, cilët në mënyrë kërcënuese dhe shantazhuese po i detyrojnë studentët që të paguajnë tarifat. Kjo është e papranueshme, kjo është antiligjore dhe antikushtetuese. Masteri ka absolutisht tarifat pa justifikueshme që shkojnë deri në 1.700.000 lekë të vjetra. Edhe anglishtja sipas të rinjve duhet hequr si kriter për të nisur masterin. Studenti duhet të paguajë 60 euro për të marrë certifikatën e mbrojtjes së gjuhës në një nga agjencitë e akredituara nga Ministria e Arsimit. Studentët thonë se kjo tarifë është bërë vetëm për t'i zhvatur ata, pasi këtë provim mund ta bëjnë tek Fakulteti i Gjuhëve të Huaja dhe pa paguar asgjë. Së dyti duam heqen e tarifimit sa i përket mbrojtjes së gjuhës së huaj, që bëhet vetëm një semestër në fakultet. Duam që ta bëjmë gjuhën e huaj, por ta bëjmë nga viti i parë deri në vitin e fundit master dhe pastaj të ketë vërtet kuptim testimi që do t'japim. Provimin duam ta bëjmë tek Fakulteti i Gjuhëve të Huaja dhe jo në qendrat private që bëjnë partneritet me Ministrinë e Arsimit. Me Ministrinë e Arsimit në fakt, sepse vetëm e arsimit që nuk është. Studentët paralajmërojnë për shkallëzim të protestës nëse kërkesat e tyre nuk merren parasysh nga Ministria e Arsimit dhe Universiteti i Tiranës. Pak minuta pas protestës, Ministria e Arsimit reagoi duke sqaruar se tarifat për nivelin e studimeve bachelor nuk kanë ndryshuar prej 4 vitesh. Çmimet vendosen nga universitetet për çdo deg dhe deri më sot nuk janë kontestuar. Për sa i përket anglishtes, Ministria sqaron se certifikimi i gjuhës së huaj nga institucionet ndërkombëtare vetëm për nivelin master shkencor është vendosur që në vitin 2010. Certifikimi nga këto institucione është parë si mundësi që çdo student që diplomohet të jetë konkurrues në tregun e punës, jo vetëm brenda vendit, por edhe jashtë tij. 1.7 ton drogu kap në Vlorë. Sasia e madhe e kanabisit ishte ngarkuar në një gomone rreth 8 metra e gjatë dhe kishte si destinacion Italinë. Mjeti lundrues u kap në bregdetin e Vlorës. Aksioni u finalizua nga Policia e Vlorës në bashkëpunim me autoritare, Delta Forcën dhe Guardia di Financën. Ndërkohë Vizion ende kontrolli për kapjen e trafikantëve, të cilët mund të largoheshin duke braktisur ngarkesën dhe duke shpëtuar prangave. Uniformat blu bëjnë me dije se gomonia ishte në ndjekje bazuar në informacionet e siguruara për lëvizjet e saj në det. Banorët e një lagje në Gjirokastër u tronditën nga një shpërthim i fuqishëm. Tritoli ishte vendosur në oborën në shtëpisë të Gentian Litit, i cili mbeti i plagosur. Autorët e ngjarjes së rënd dhe motivet nuk dihen ende, por 34 vjeçarit ishte vendosur eksploziv në makinë edhe disa vite më parë. Shpërthimi i tritolit në një shtëpi në Gjirokastër la të plagosur një 34 vjeçar. Eksplozivi i tronditi në mesnat, banorët e lagjes Dunavati i dytë. Tani ne zhurme dëgjuam, në rreth orës 11 pa qeret. Dolëm nga shtëpia, ja ka shku shtëpi më lartë. Dëgjojmë, pam gjë skuptas një rjazi, pas në 20 minutash erën në makinat. Morë vesh si pas të dhona më të vonë, si që plagosur djali. Nga shpërthimi i mbeti i plagosur Gentian Liti, i cili u transportua me urgjencë për në spitalin rajonal të Gjirokastrës, e sipas mjekëve, aktualisht është jashtë rrezikut për jetën. Burimet e policisë bëjnë me dije se tritoli u hot në oborin e shtëpisë, duke shkaktuar dëme të mëdha materiale.
Sipas policisë, lënda eksplozive ka qenë rreth 100 gram tritol C4 dhe shpërtimi mund kishte pasur pasoja edhe më të rënda nëse do të ndodheshin pjesëtarët e tjerë të familjes. Ne e njohim si familje të mirë shumë, nuk dim të ketë ndonjë asmëria, nuk ka probleme në lagje me shoqërinë ato gjëra. Gentian Liti nuk është një emër i panjohur për policinë e Gjirokastrës. Në verën e vitit 2013, persona të pa identifikuar i vendosën atij një sasi eksplozivi në automjetin furgon të parkuar pranë banesës. Nga shpërtimi pati vetëm dëme materiale. 34 vjeçari ka një dyqan mishi në zonën muzeale të Gjirokastrës. E dyshimet e para të hetuesve janë se atentati mund ketë lidhje me aktivitetin tregtar. Gjykata e krimeve të rënda caktoi masën e sigurisë arrest me burg për Fatjon Karmesht në të dyshuarin kryesor të vrasjes Suela Sulës në prill të vitit 2016 në Shkodër. I arrestuari 2 ditë më parë nuk foli para trupit gjykues, ndërsa identiteti i tij u zbulua pas analizave të ADN-s të kryera nga prokuroria. Pas krimit, Karmesht na kishte pirë ujë dhe pas përfitimit të profilit gjenetik nga shishja të cilin kishte përdorur, prokuroria arriti në konkluzionin se 35 vjeçari është autori vrasjes së Suela Sulës në ambientet e mobilerisë. Porositës i krimit të rënd për motive xhelozie shohet se është bashkëshorti i të ndjerës, Sadein Sula, i cili vijon të gjykohet tek gjykata e krimeve të rënda. Majoranca dhe opozita në Komisionin e Sigurisë u përfshin sot në debatet e ashpra për sigurinë publike. Demokratët thanë se krimi bën ligje në Shqipëri për shkak të mbështetjes qeveritare dhe punës së dobët policisë, por socialistët kërkuan më shumë mbështetje për uniformat blu. Në Komisionin e Sigurisë pritej të diskutojë ligji për masat shtesë të sigurisë publike ose të ashtu quajturin ligj të kamerave të sigurisë. Por për opozitën, policia nuk mund të flasë për këtë temë në një kohë që vendi është mbytur nga krimet. Më thuj një që kanë kap kamrat nga ato peshqit e lus, nga ato të najtë fare. Jo është se këpusin grepin e ta. Kamrat ka kap qirongat. Nuk zgjidhe, nuk vihet autoriteti kësaj policie në vend në përmjet kamrave. Çfarë halli ka policia sot dhe për çfarë vinë dhe raportojmë në këtë komision. Për deputetin e mazhorancës Paulin Sterkaj, kritikat janë gjithnjë me vend, por policia ka nevojë dhe për inkurajim. Vitet që ke i nga politika, ke keni shfutur nga parlamenti edhe nuk ke kënë këtu në komision. E ne gjithmonë kena kënë kritik, po kena kënë dhe mështetës policisë. Sepse është i vetëmi komision që mund të bëjnë kritikën, po mund të japin edhe mështetjen, mund të japin edhe korrajon, mund të mështesin edhe moralisht, po edhe ligjesht. Në seancën e kësaj të mërkure për të raportuar për ligjin ishte drejtori për rendin dhe sigurim publike Altin Qato, por sipas opozitës ishte lajmëruar drejtori i përgjithshëm i përkohshëm Rebani Jaupi. Edhe në këtë rast mungesa e tij u bë shkak për debate. 11.820 janë policë, këtu nuk mund të vinë nga 11.800 policët. Dhe ti je serioze kur të lajmërosh atë deputetët, se aty je drejtuese, nuk je mbi deputetët, dhe thuj që do vijë roja i derës ministrisë mbrojtësve. Thuj do vi, ku di unë? Jull Balliu, a i bën këtërin me drogë. Mos na thuj do vi Hasani dhe na vjen Hyseni. Në parlament mund është për politik. Këtu është më tepër me folë për gjëra teknike, për politik. Ligji për masat shtesë të sigurisë parashikon vendosjen e kamerave me rezolucion të lartë për një kategori institucionesh dhe biznesesh, të cilat ndihmojnë në zbardhjen e krimeve. Veç kësaj vendoset dhe ruajtja e pamjeve për një afat kohor deri në 2 muaj, por që sipas komisionit do të rishikohet. 33 efektiv të policisë së shtetit me gradën drejtues zhvilluan konkursin për të marrë gradën drejtues i parë. Ata garuan për 5 pozicione të lira me gradën drejtues i parë në hierarkinë e policisë së shtetit. Në listën e efektive që konkuruan ishin të gjithë drejtorët e qarqeve, përfshirë edhe ata të policisë së Tiranës, Ardi Veliu, i cili në fund rezultoi i pari me pikët maksimale. Veliu ndërkohë është përfolur edhe si pasuesi Hake Qakos. Policët të tjerë që morën gradë ishin Artan Shkëmbi, Gentian Shehaj, Kastriot Skënderaj dhe Bledar Çeliku. Operatori i shpërndarjes paralajmëron ashpër të gjithë ujësielësat. Administratori Ardian Çela deklaroi se nëse nuk shlyen detyrimet e prapambetura që shkojnë në vlerën e $87 milion, do të bllokohen të gjitha llogaritë bankare. Ujësielësat janë debitorët më të mëdhenj ndaj kompanisë së shpërndarjes energjisë elektrike. $87 milion është borxhi që këto ndërmarrje kanë ndaj kompanisë së shpërndarjes.
Administratori Ardian Çela tha se nuk do të ketë më tolerime ndaj ujësielësave dhe bashkive debitore. Masa do të jenë drastike nëse nuk paguen faturat. Kompania ka qenë gjithmonë para një handikapi që të ndërprente furnizimin këtyre kompanive, do sillte një pasojë të ndërpresë furnizimit. Po shikohet edhe në kuadër të këtij aksioni kush do jetë impakti dhe reagimi i tyre, ne do marrim në fund, do marrim dhe ne masat tona, duke i bllokuar ndoshta llogaritë bankare. Ardian Çela deklaroi se për shkak të borxheve ndaj kompanisë, veto sheheka dhe bindaj organeve tatimore. 76 milion dollar janë detyrimet e grumbulluara që nga 2013. Ndërkohë kreu i kompanisë së shpërndarjes sqaroi dhe çështjen e formularit për regjistrimin e të dhënave dhe adresës së çdo abonenti. Qëllimi ynë nuk është ndërprerja e furnizimit me energji elektrike. Por ama në qoftë se ne duhet, qëllimi ynë është ofrimi i shërbimit sa më cilësor. Këtë informacion ne e mbledhim për të bërë këtë database-in ton, kur t'i bëjmë atë leximin final një herë në 3 muaj, në muaj ne do bëjmë atë faturimin mujor që i del nga ky gjithë informacioni që ne po mbledhim, nga konsumi që ne krijojmë për çdo klient. Gjatë analizës së punës së OSHE-s, administratori i kompanisë tha se niveli humbjeve në rrjet është ulur në 26.4%. Bashkia Vizion mbledhjen e fidanëve në zona të ndryshme të kryeqytetit duke synuar arritjen e objektivit për 100.000 pemë deri në mars. Të mërkur edhe ish presidenti Mojsiu ka dhënë kontributin e tij. Ish presidenti i Republikës Alfred Mojsiu i përgjigjet thirrjes së bashkisë për mbledhjen e pemëve. Pikërisht në zonën ku 70 vjet më parë zoti Mojsiu ka marrë pjesë në krijimin e parkut të madh të liçenit, sot ka kontribuar për pyllin orbital. 110 selvi janë mbjellë në Unazën e Madhe, pranë mbikalimit të Saukut. Është një privilegj i madh që sot na është bashkuar jo vetëm presidenti më i dashur i gjithë shqiptarëve, një nga figurat më të respektuar dhe më frymëzuese në Shqipëri, por edhe një veteran i gjelbrimit. Dua t'i falenderoj të gjithë, duke filluar nga presidenti Mojsiu dhe deri tek fëmia më i vogël në kopsht, që na është bashkuar në këtë fushat. Ne jemi mbi 82.000 pemë për momentin, që do të thotë se jemi shumë afër rekordit tonë. Ish presidenti Mojsiu tha se ky akt është kontributi më i mirë për brezat e ardhshëm. Vazhdoj kjo kontribut sepse fundit këto janë mushkrit tona. Këtu do rriten fëmijët, nipët e kështu me radhë dhe lëmë një kujtim të mirë atyre dhe ata ta vazhdojnë më tej. Në fushatën e nisur, bashkia deri tani ka mbjellë 82.000 pemë në zona të ndryshme të kryeqytetit, ndërsa brenda muajit mars synohet të arrijë objektivi për 100.000 pemë. Një konflikt për radhën përpaksa nuk shkaktoi tragjedi në pediatrinë e Tiranës. Një polic privat dori pistoletën pasi u goditur me grusht nga 2 persona, por fatmirësisht u parandaluan nga prindrit. Radha në pediatrinë e qendrës spitalore në Tereza u bë shkak për një konflikt që rrezikoi deri edhe përdorimin e armës. Teksa prindërit prisnin të vizitonin fëmijët e tyre, 2 persona tentuan të hynin parallë tek mjeku, por ky veprim solli reagimin e një tjetër prindi që punon si polic privat. Konflikti fillimisht ishte me fjalë. Por 2 personat nuk hezituan që ta godisin me grusht policin. Kaq mjaftoi që efektivi të nxirrte pistoletën, por në këtë moment ndërhyn persona të tjerë që shmangën përdorimin e armës, çka mund të kishte shkaktuar pasoja të rënda. Kjo situatë shkaktoi panik tek prindërit dhe fëmijët që prisnin në radhë, të cilët u detyruan të largoheshin me vrap nga pediatria. Në ngjarjen mbërriti patrulla Shqiponia, që shoqëroi ata që u përfshin në konflikt. Ngjarje të tilla për shkak të mbingarkesës në pediatri ka ndodhur edhe më parë. Shënohet një tjetër hap pozitiv për zgjidhjen e konfliktit më të madh që kanë Greqia dhe Maqedonia. 2 kryeministrat, Aleksis Tsipras dhe Zoran Zaev, u takuan për 2 orë gjysmë në Zvicër, ku kanë diskutuar dhe përafruar qëndrimet për çështjen e emrit. Kryeministri i Greqisë Aleksis Tsipras është takuar me homologun e tij Maqedonas Zoran Zaev në forumin ekonomik botror që po mbahet në Davos. Sipas mediave greke, takimi mes tyre ka zgjatur më shumë se 2 orë gjysmë dhe të pranishëm ishin edhe ministrat e jashtëm të 2 vendeve. Tsipras dhe Zaev diskutuan për gjetjen e një zgjidhjeje të përbashkët për çështjen e emrit të Maqedonisë, temë e cila ka shkaktuar jo pak debate në parlamentin grek dhe në të gjithë Greqinë pak ditë më parë. Pak para takimit, Zaev me anë të një postimi në Twitter, ku duke edhe një foto me Aleksis Tsipras, shkruan se takimi me kryeministrin e Greqisë zhvillohet për të diskutuar dhe ndërtuar besimin reciprok për të mirën e qytetarëve. Ndërkohë më herët Tsipras foli edhe për çështjen e refugjatëve në panelin ku ishte i pranishëm.
edhe kryeministri italian Gentiloni. Një tjetër takim që pritet me interes është dhe i Tsipras me komisionerin për zgjerimin Johannes Hahn dhe kryeministrin Edi Rama të njëjtën. Gjatë diskutimeve në forumin e Davosit në Zvicër, kancelaria Merkel kërkoi që Europa të mos mjaftohet me mbështetjen të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo bëri thirrje për një politikë të përbashkët mbrojtjeje, po ashtu edhe për një sistem të hapur të tregtisë botërore. Kancelare gjermane Angela Merkel gjatë fjalës së saj në forumin ekonomik botëror që po mbahet në Davos, ka bërë thirrje për të marrë në dorë fatin e Bashkimit Evropian. Ajo theksoi se BE nuk mund të mbështetet më tek SBA dhe se për këto duhet bëri mundur krijimi një politike të jashtme dhe mbrojtjeje të përbashkët për të siguruar të ardhmen e Unionit. Angela Merkel bëri gjithashtu thirrje për frymën e bashkëpunimit global dhe ndërtimin e një sistemi të hapur të tregtisë botërore, duke folur kundër proteksionizmit, një temë e përbashkët e samitit që shihet si një kritik ndaj Donald Trump. Kancelaria theksoi se Gjermania dëshiron të jetë një vend që do të jap kontribut për të zgjidhur problemet e botës së bashku, ndërsa për Brexit Merkel thekson se ndjen keqardhje që Britania e Madhe nuk do të jetë më pjesë e Bashkimit Evropian për shumë kohë. Nga ana tjetër, presidenti i Francës Emmanuel Macron u shpreh se është i nevojshëm një bashkëpunim që siguron të mirën e përbashkët. Ai theksoi se duhet thelluar bashkëpunimi mes partnerëve ndërkombëtar ndaj luftës kundër terrorizmit dhe duhen krijuar kushtet e nevojshme për një paqe të qëndrueshme. Sipas tij, vetëm kështu mund të sigurohet një politikë zhvillimi dhe edukimi. Macron bën thirrje për krijimin e një kontrate të re globale, e cila përfshin 3 detyra: të drejtën për të investuar, ndarë dhe mbrojtur. Duke folur rreth çështjes së klimës, presidenti francez falenderoi Kinën dhe i ndihmë për punën e madhe në këtë drejtim, ndërsa ironizoi presidentin Donald Trump, i cili më herët kishte lajmëruar tërheqjen e SBA-ve nga Pakti i Klimës. Në prag të vizitës së presidentit amerikan në Davos, miranjerës protestuan kundër tij në rrugët e disa qyteteve zviceriane. Ata e cilësuan Donald Trump se njeriu që nxit dhunën ndaj grave dhe e pakicave. Mijëra njerëz protestuan kundër pjesëmarrjes së presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, në forumin ekonomik botëror që po mbahet në Davos. Demonstruesit marshuan në rrugët e disa qyteteve zvicerane me parolla "Trump nuk je i mirëpritur" dhe "Zvicra po pret nazistët". Ata shprehen kundër presidentit amerikan, duke thënë se njeriu që nxit një atmosferë agresive ndaj grave e pakicave nuk ka vend në Zvicër. Protestuesit thyen një rrethim të sigurisë në Davos, duke thirrur "Trump është mishërimi i seksizmit, racizmit, shfrytëzimit dhe korrupsionit". Presidenti Trump do të mbërrijë në Davos të premten. Pas 18 vitesh, një president amerikan do të marrë pjesë në takimin vjetor të liderëve global të biznesit dhe politikës. Ndërkohë, zonja e parë Melania Trump ka anulluar vizitën e nuk do ta shoqërojë bashkëshortin e saj për arsye të agjendës së ngarkuar. Madje edhe Trump nuk ka qenë tërësisht i sigurt për pjesëmarrjen e tij. Megjithatë, mediat amerikane e komentojnë mungesën e zonjës së parë si një tërheqje që reflekton pasojat e zgjatura të skandalit për lidhjen e dyshuar të Donald Trump me yllin pornografik Stormy Daniels. Dëshmitë e Primor Levit, mbietuarit e Auschwitzit, flasin sërish shqip. Në Tiranë u prezantuar libri i dytë i tij, Armpushimi, i cili ngjasi një rikthim në kampet të tmerrshme të torturave. Voi che trovate tornando a sera il cibo caldo e visi amici, considerate se questo è un uomo. Një rrëfim rëngjethës e një dëshmi që duhet lexuar nga të gjithë. Kështu u konsideruan shkrimet e para të Primo Levit, italianit hebre që i mbietoi torturave në kampin e Auschwitzit, dhe janari, i konsideruar si muaji i kujtesës, na rikthen çdo herë në dëshmitë e gjalla. Në Shqip, Primo Levin dhe kampet e shfarosjes i njohin përmes botimit "A është vallë njeri", që u shkrua menjëherë pas kthimit nga Auschwitzi, po Giovanni Tesio dhe përkthyesja Aida Baro bëhen bashkë për të na prezantuar një tjetër vepër të Primo Levit. Kur i takova Levin për herë të parë, ai nuk i kishte rrëfyer ende të gjitha. U nisa në fillim thjesht për një intervistë e me motive filologjike, por ai më rrëfeu më shumë se kaq për të shkuar. Aty njoha Levin njeri, jo kimistin dhe as shkrimtarin, njeriu. Pastaj u njoha me Armpushimin, veprën tjetër për Auschwitzin. Armpushimi u shkrua nga Levi shumë vite më vonë dhe konsiderohet si rikthimi i tij në kampin e torturave. Është shkruar në një lloj largësie nga ngjarjet
me një ironi therse deri në sarkazëm, duke konsideruar thjesht një armë pushim botën ku jetojmë deri në luftën tjetër. Armëpushimi nuk është i mbushur me trishtim. Ai duhet lezuar për të kuptuar armëpushimin ton, atë që na bën të jetojmë së pari në paqe me veten. Libri i dytë u prezantua mbrëmjen e së martës nga Instituti Italian i Kulturës dhe mblodhi në një takim jo vetëm njohuesit e Levit, por edhe përkthyesit e tij. Shqipëria do të përballet me Izraelin dhe Skocinë në Ligën e Kombeve. Shorti i hedhur në Zvicër për këtë kompeticion të ri përcaktoi edhe grupin e Kosovës. UEFA ka hedhur në Lyon të Zvicër shortin për turneun më të ri ndërkombëtar në futboll, atë të Ligës së Kombeve. Kombëtarja shqiptare ndodhej në Ligën C dhe goglat e vendosen në grupin e parë kundër Izraelit dhe Skocisë. Ndërkohë Kosova, që ishte në Ligën D, shorti vendosi në grupin e tretë kundër Azerbajxhanit, Ishut Faroe dhe Maltës. Liga e Kombeve është një kompeticion që do të zhvillohet çdo 2 vjet dhe në të do të marrin pjesë të gjitha ekipet evropiane. Në ligën ku bën pjesë Shqipëria ATC, skuadra ndahen në 3 grupe me nga 4 ekipe, si dhe një grup me 3 ekipe. 4 fituesit e secilit grup do të ngjiten në ligën B, ndërsa 4 ekipet e vendeve të fundit do të zbresin një ligë më poshtë tek ajo e fundit, Liga D. Gjithashtu 4 skuadrat me pozicionimin më të mirë në renditje dhe që nuk janë kualifikuar për finalet e Euro 2020 në muaj mars do të luajnë në fazën play-off për të përcaktuar një bilet drejt kampionatit evropian. Liga A përbëhet nga 12 skuadrat më të mira kontinentale, po ashtu edhe Liga B përbëhet nga 12 ekipe të një niveli të lartë. Qeveria jap rrugë në ndërimin e aeroportit të Vlorës, një konsorcium turk pritet investojë rreth 100 milionë euro së shpejti dritjeshile edhe për Kuksin. Opozita denoncon taksën e re të plerave që sipas saj ka vendosur qeveria, OSHE do të blejë me detyrim për 15 vjet energjinë e prodhuar nga inceneratorët. Doma amerikane e tregtisë kërkon tatimeve të zgjidhjen një herë mirë rimbursimin e TVSH-s, biznesi denoncon vonesat e gjata e mungesën e transparencës. 10 studentë protestojnë para kryeministrisë për të arrivatë e studimit dhe kërkojnë pagesa më të ulta, reagon Ministria e Arsimit, çmimet i vendos universiteti. Hidhet në Zvicër shorti i Ligës së Kombeve, Shqipëria në grupin e parë me Izraelin dhe Skocinë, Kosova do të përballet me Azerbajxhanin dhe Maltën. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.